Nuk ka një raport të depozituar në Parlament për shkarkimin e Ina Ramës, si dhe nuk ekziston një plan B. Kështu është shprehur ministri i Drejtësisë Eduard Halimi, i pyetur nga një report për mandatin e prokurorit të përgjithshëm. Halimi sqaroi se inspektimet janë një procedurë normale pune, të cilat nuk kanë lidhje me aludimet për një shkarkim e procedurë të Ina Ramës. Nuk ka asnjë raport i cili insinuon media, nuk ka asnjë procedurë të kësaj natyre. Gjithë procesi i inspektimit të prokurorisë është një proces tërësisht normal dhe i vazhdueshëm, i cili ecën në bazë të ankesave që bëjnë qytetarët apo ankesat që bëjnë institucionet dhe nuk ka asnjë pritshmëri apo tendencë të asaj që insinuon media, nuk ka lidhje me, e kam thënë edhe më përpara, ma keni bërë pyetjen edhe kohë më përpara, procesi është tërësisht normal, procesi inspektimit vazhdimisht ka raport e inspektimi të cilat informohet prokurori përgjithshëm, informohet presidenti, ka raport e inspektimi të cilat shkojnë dhe verifikojnë dhe nuk gjejnë shkele procedurale, ka raporte që gjejnë shkele procedurale që i adresohen prokurorëve të veçantë në për prokurorit të rrethave të caktuara dhe nuk kanë intencion prokurorin e përgjithshëm. Këto deklarime ministri Halimi i bëri gjatë nënshkrimit të tre marrëveshjeve në fushën e drejtësisë me homologun e tij kosovar Hajreddin Kuçi. Nëpërmjet këtyre marrëveshjeve dy ministri do të shkëmbejnë ndihmë juridike, në çështjet penale do të ekstradojnë shtetasit në kërkim nga drejtësia, si dhe do të transferojnë personat e dënuar. Dy titullarët e ministrive të drejtësisë janë shprehur se këto marrëveshje krijojnë mundësi të mira për Kosovën të njihet në arenën ndërkombëtare si shteti pavarur dhe palme të drejta dhe detyrime të plota. Gjithashtu në fjalën e tij Halimi ka shpjeguar se aktualisht po punohet dhe për një kuadër tjetër ligjor nëpërmjet një grupi të përbashkët pune. Ky grup në 100-vjetorin e shtetit shqiptar do të finalizojë punën e tij me krijimin e një kuadri ligjor të përbashkët ndërmjet dy vendeve, duke sjellë një komb një legjislacion.